Erion Velia i qëndron në burgun e Durrësit pasi është ndaluar në shkurt të vitit 2025 me një sër akuzash, me një dosje të madhe hetimore, shumë të gjerë për nga emrat që janë përfshirë, bizneset. Vetë Erion Velia si kryetar bashkie që ka firmosur urdhër pagesa për të afërm të bashkëshortes së tij, hetime që kanë zbardhur mira faqe dokumente të dërguara nga dogana shqiptare në lidhje me blerjet e bëra, leje ndërtimi, bashkëpunime me bizneset, prona të fshehura. Por Erion Velia nuk është në burg për incineratorin e Tiranës që nuk ekziston. Për atë që kryeministri na tha për zgjedhje se është një gjysmë e vërtetë se nuk janë paguar para. Në fakt, shteti shqiptar nga viti 2017 deri në vitin 2025 paguan $10 milion në vit. Këto para kalojnë nëpërmjet transfertës së pakushtëzuar përmes Bashkisë së Tiranës. Pra, në 8 vite janë $80 milion dhe $60 milion që kompania siguroi të ardhura nga biznesi i dherave. Çdo vit që kalon shtohet kosto e pagesave që bën shteti shqiptar. Kryeministri Rama thotë që nuk është një pagesë 300 milion euro një herë, është një pagesë e shtrirë në 30 vite. Po, është e vërtetë që është e shtrirë në 30 vite. Janë paguar $80 milion në 8 vjet. Incinerator nuk ekziston dhe kemi një kryebashkiak në burg, i cili është personi kryesor që ka firmosur këto dy dokumente. Dokumenti i parë që nuk shikon prokurori Dritan Prençi është ai që i kthehet përgjigje Alqi Bllakos dhe Lefter Kokës nga Erion Veliaj, që bie dakord me çmimin €29 për tonë përmbetje. Në hetimet që Spaku ka kryer ndaj ish-zëvendës kryeministit Arben Ahmetaj, një nga pikat që kreu i Spakut Altin Dumani ka shkruar është se janë 4 raste që ish-zëvendës kryeministri Ahmetaj ka shkruar kur ka qenë ministër i financave, ka kthyer përgjigje negative dhe herën e 5 e ka aprovuar në heshtje. Për këtë akuzohet për korrupsion dhe bashkëpunim me incineratorët. Në rregull deri këtu, ky është standardi Altin Dumanit, po si ka mundësi që Dritan Prençi, prokurori i Spakut, i cili ka një dokument me firmë dhe vull që e ka firmosur Erion Veliaj, pa mbledhur minimalisht Këshillin Bashkiak, nuk i çon akuzën minimalisht as për shpërdorim të tyre, kryetarit të Bashkisë së Tiranës. Ky është dokumenti i parë dhe është mjaft i rëndësishëm sepse Erioni nuk mund të vendoste dot me qefin e tij nëse do të ndërtohej apo jo incineratori. Megjithëse ai e ka thënë edhe publikisht se ka qenë ai që i ka kërkuar zotit Rama që të ndërtohet incinerator në Tiranë, dhe kjo e rëndon edhe më tej situatën se është ai kërkuesi. Më pas është ai dhe miratuesi, megjithëse duhet të mbledhte Këshillin Bashkiak dhe ka detyrime ligjore pushteti vendor. Janë të mirë përcaktuara se si veprohet dhe ky është dokumenti i parë. Erion Veliaj nuk është në akuzë minimalisht për shpërdorim detyre. Me këtë dokument që të paktën sipas standardit Dumani, kolegu i tij Dritan Prençi tashmë duhet të kishte vënë akuzë për shpërdorim detyre për Erion Veliajin. Por dosja e incineratorëve vazhdon të bëhet dërkuzë, të zgjatet, të coptohet, të çmontohet dhe shumë nga përgjegjësit të marrin dënime, qoftë dhe qesharake, çka ngre dyshime të forta për rolin e këtij prokurori. Dokumenti i dytë që nuk sheh Dritan Prençi, më lart përmendëm se janë rreth €80 milion të dhëna nga qeveria shqiptare nëpërmjet Bashkisë së Tiranës për kompaninë e inceneratorit që nuk ekziston. Dhe në Tiranë kemi një mal me plera dhe jemi në prag të një katastrofe mjedisore. Zoti ruaj Tiranën në rast se ndodh një zjarr si në Vlorë apo në Elbasan. Kemi një dokument të dytë, siç përmendëm, ato €80 milion më lart janë dhe €60 milion që ne tham se janë nga dherat. Dokumenti i dytë firmoset sërish nga drejtorët e Erion Veliajt dhe çon rreth €60 milion në xhepat e kompanisë. Të tjera para këto që paguhen nga biznesi, por në fakt u faturojnë qytetarëve në kosto në blerjen e apartamenteve apo punimeve të ndryshme që zhvillohen. Ja dhe dokumenti i dytë që tregon një tjetër shpërdorim detyre, ku e gjejnë të drejtën një tuf drejtorësh të firmosin dokumente bashkëpunimi që të çojnë dhera tek incineratori. Me çfarë të drejtë? Me të drejtën për të marrë lek në xhepat e tyre, me të drejtën për të çuar €60 milion te kompania. Cila është arsyeja? Se një marrëveshje mund të lidhet mes kompanisë dhe kryetarit të bashkisë patjetër, por Erioni në këtë rast nuk e ka firmosur vet, ka vënë vartësit e tij të cilët kanë përdorur edhe vulën e Bashkisë së Tiranës dhe ky është dokumenti i dytë. Edhe në këtë dokument që na tregon se si i jepen €60 milion kompanisë duke shfrytëzuar resurset shtetërore, kapacitetet e Bashkisë Tiranë për të mbushur xhepat e një privati që më pas kanë një lidhje tjetër, kemi një instalacion këtu tek incineratori që është vendosur nga Sisiel Gjafa dhe këtë e ka reklamuar dhe e ka vendosur Ajola Xoza, bashortja e Erion Veliajt, dhe ky është fakti i tretë. As me të parin dhe as me të dytin, Dritan Prençi nuk e çon për shpërdorim detyre Erion Veliajin, por fakti që kompania e incineratorëve vendos instalacione duke paguar Ajolën dhe artistë, të cilët në fakt nuk ekzistojnë më, janë zhdukur ashtu siç nuk ekziston dhe incineratori. Çfarë lidhje sjell? Shkojmë më tej. Sjellim një fakt të katërt. Inaugurohet një kopësht një shkollë në Tiranë. Ja ku është Erion Veliaj me foto me Giuseppe Çavallonen, administratorin e dytë të kompanisë. Çuditën në mesazhe, Mireli me Klodin nuk kanë dieni që po inaugurohet shkolla. E bën Erioni me kokën e vet se Giuseppe Çavallone ishte një ushtar, këtë e dinë të gjithë. Ja dhe një fakt i katërt. A mjaftojnë këto 4 fakte? Fakti i 5 dhe është ai që ne përmendëm më sipër që Erion Veliaj e ka thënë publikisht vet se e ka kërkuar ai inceneratorin që nuk ekziston tashmë. Nuk mjafton fakti që inceneratori nuk ekziston atje, që të ngrihet akuzë ndaj një kryebashkiaku që i ka dhënë në 10 miliona euro një kompanie që ka rrjepur xhepat e shqiptarëve të varfër. Kush duhet të ishte gardiani përgjegjës? A duhet të ishte Bashkia e Tiranës? Veliaj ka mohuar, po si ka mundësi që Erion Veliaj nuk duhet të ishte gardiani dhe nuk ka përgjegjësi
E nga ana tjetër, firmos marrëveshje 10 milion euro me dhera. Si ka mundësi që ky nuk duhet të ishte gardiani dhe ky merr kopshte dhe investime? Si ka mundësi që ky merr mjete dhe përdor mjetet e kompanisë së inceneratorëve? Mbi çdo drejta ka të tilla bashkëpunime kur ai nuk duhet të jetë gardiani. Mbi çdo drejtë jep lejen dhe jep okay për të bashkëpunuar, për të ecur përpara kontrata koncesionare dhe më pas thot, nuk kemi faj ne, e ka fajin qeveria. Prandaj faktet nuk janë një, por janë plot dhe Erion Velia i tashmë duhet të ishte në akuzë edhe për inceneratorin e Tiranës, por me sa duket dikush po kujdeset pranë Dritan Prençit, afër apo larg, që çështja e inceneratorëve të ngelet jetime me disa zyrtar. Drejtore maksimumi të shkojtë Taulan Tushe, pa shkuar në fakte personi i vërtet dhe bashkëpunëtori i vërtet i Mirel Mërtirit, që emrin me dokumente, me fakte, me gjithçka, e kemi renditur më sipër, e ka Erion Veliaj dhe ndodhet në burg për të tjera akuza, por jo për inceneratorin famkeq që nuk ekziston, aferën më të madhe korruptive të 30 viteve në Shqipëri.